Rudin Hajdari, braktis Partinë Demokratike, pranon krijimin e një partie të re politike. E ftuar në një emision televiziv, deputetja Rudin Hajdari foli për reformën zgjedhore dhe mundësinë e formimit të një partie të re politike. Hajdari tha se duhet ndryshimi i sistemit dhe shtoi se në vitin 2008 sistemi zgjedhor është futur qëllimisht në kushtetutë që të jetë gati pa ndryshueshëm. Rudin Hajdari shprehet: "Kishte momente në Këshillin Politik, sidomos në Këshillin Politik, një hezitim për hapjen në listave. Ndryshimi i sistemit nuk ndodhi. Ne pam një marrëveshje që palët nuk ishin dakord me ndryshimin e sistemit. Kjo nxiti opozitën parlamentare dhe shoqërinë civile që t'i bashkoheshin nismës për ndryshimin e sistemit. Ajo çka duhet është ajo që i ka munguar sistemit të zgjedhjeve, që të votojnë jo vetëm sigla partie, por edhe ata deputet që përfaqësojnë qytetarët. Nëse nuk përfshihet sistemi në ndryshime, se duhet edhe ndryshim kushtetute. Është edhe një rekomandim i OSBE Odirit që ne të kemi lista të hapura. Kjo është mbështetur edhe nga opozita në vitin 2017. Ka qenë e qëllimshme që sistemi zgjedhor të futet brenda kushtetutës për ta bërë gati të pandryshueshme. Lidhur me Këshillin Politik, Rudin Hajdari tha se ky këshill nuk ishte kërkesa konkrete për publikun që ta motivonin për të votuar.